120 raste të zjarëvënjes ka pasur vetëm gjatë këtij muaji në rajonin e Prishtinës. Lativ Zeka, udhëheqës i brigadës së zjarfikësve, ka thënë për Tribuna Channel se në këtë muaj ka pasur rritje të incidenteve në zjarëvënje, të cilat kanë qenë ndjeje të hamulloreve, kurse komunat më të prekura janë ajo e Fushë Kosovës dhe e Obiliqit. Për këtë muaj më së shumti kemi pasur në komunën e Fushë Kosovës edhe në komunën e Obiliqit. Domethënë këto dy komuna janë të përfshirë jashtëzakonisht nga këto zjarre. Zjarre nuk po duhet të ndahen në kategoria e qëllimshme apo pa qëllimshme. Por unë kisha thonë kjo është një pakujdesi e popullatës, domethënë e njerëzve, të cilët ndoshta i bojnë me vedi, ndoshta pa vedi edhe vjen drejt e zjarrit. Ministria e Bujqësisë së fundmi u ka bërë thirrje të gjithë fermerëve që të mos i djegin sipërfaqet e korrura me grur. Isuf Cikaqi nga kjo ministri ka thënë se është faza përfundimtare e procesit të korrjes shirjeve, që është një proces i rëndësishëm dhe pasqyrë një viti të punës së fermerëve. Cikaqi më tutje ka shtuar se çdo vit hasin në këto raste kur bëhet djegja hamullorëve, e që realisht është e dëmshme dhe ka efekte negative. Efektet e negativ nga djegja e hamullorëve është sepse bëhet ndotja dhe ambientit, nga tymi i lirun, temperaturat e larta. Rrezikohet pastaj përhapja e zjarrit nga këto sipërfaqe, qoftë në pyje, mirë po edhe në parcelat të cilat janë të kufizuara me atë parcelat që digjet, edhe që janë të mbjellura me kultura tjera bujqësore, kemi pasur kësi rast. Ose në ka pasur rast se ku është rreziku e se është djegur edhe shtëpit, edhe mekanizimi ndryshëm. Gjatë kësaj kohë, kur edhe temperaturat janë të larta, zjarret janë të pranishme në së cilën pjesë të vendit. Të dhënat e zjarfikësve tregojnë se vetëm në rajonin e Prishtinës, gjatë 6 mujorit të këtij viti, ka ndodhur 562 raste të zjarreve.